Përshëndetje, profesor Mitati, profesor doktor Mitat Mema, mirëse erdhën. Përshëndetje, miku im Ermir. Unë faktikisht njihemi shumë bashkë, po hera parë që të marrin intervistat e se si nduket kështu, se është çike vështirë për mua, për një akademik edhe për një profesor doktor si ty, pavarësisht se jemi miq, po kur vjen puna tek pozicioni i punës që ti ke investuar kaq shumë kohë edhe kaq shumë për këtë emër që ke, kjo është një merit shumë e veçantë dhe faleminderit që ishe pjesë e këtij programi. Për të hequr pak emocionin e kësaj hyrje që juve bët, diku nga vitet 96, 97, 98 isha në master në Spanjë dhe kam dëgjuar intervistën e një akademiku, kandidat çmimi Nobel, dhe intervista ishte aq e thjesht dhe aq me fjalë thjeshta, sa që unë beta i habitur, sepse dhe isha prezent në sallë kur intervistohej, sepse ke ardhur për vizitë në qytetin ku unë isha me studime. Pra ideja është që ato që janë akademik dhe ato që janë të fushës nuk kanë pse të vënë në dukje se çfarë janë. E vën puna atyre ato. Thjesia është fantastike. Fantastike, më bërë shumë qefi për të. Profi, unë po hymi një herë në te. Ti e di që mund për qeni që këto pytjet e vështira dhe të bukra nga cilat neve mund të mësojmë edhe mund të kemi si model figurën tënde. Pytja parë është, cili ishte incidenti specifik që ty të frymëzoi për të filluar këtë karrierë që ti ke sot? Çfarë ndodhi, diçka konkrete që të... Le të themi që t'i futem karrierës akademike, nxitja apo pika e parë e kthesës daton diku nga vitet 98, kur më doli një drejtë studimi për të bërë masterin diku jashtë Shqipërisë në Spanjë. Dhe deri në atë moment, natyrisht unë i përkas atë i brezi që kemi mbaruar para 90-ës dhe pavarësisht se kam qenë një student me mesatare mbi 8, aspiratat, se çfarë mund të aspironin studentët e asaj periudhe, në atë periudhë ishin relativisht të limituara. Mm-hmm. Dhe unë në aspektin, në fillimet e viteve 90, në aspektin profesional të atyre, ambicieve dhe apo kërkesave që kisha para 90-s i kisha realizuar, punoja në institucion qendror megjithëse relativisht i ri, dhe mu dha mundësia për të ndjekur një kurs specializimi të shkurtër, aty operova mundësinë për të bërë një master që e përfundova në 98-ën, dhe aty u përballa me botën akademike parë nga një qasje krejt tjetër. Dhe që nga ai moment i jam dedikuar kërkimit shkencor për një periudhë deri në vitin 2006, pra deri kur u ktheva dhe filluam punë në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Jam marrë me studimet e doktoraturës dhe kërkim shkencor në Spanjë dhe më pas natyrisht i fokusuar tek universiteti dhe tek kërkimi shkencor brenda universitetit. Pra, mos tishte për këtë masterin, mbase, mund me shumë gjasa, me shumë gjasa do të isha ndonjë ekspert kontabël ose do të isha ndonjë punonjës në ndonjë nga dikasteret qendrore të vendit, siç isha në atë periudhë. Wow, fantastike. Po pse pikërisht zgjodhe botën akademike dhe nuk zgjodhe për shembull një biznes? Për shembull, ti je një CEO i kompanie apo të hapësh një me gjithë këto njohuri që ti ke dhe me gjithë këto orë studimi që ti ke, ti mund të hapi një biznes shumë mirë fillimplurës. Okej, shiko. Të mos duhet kthehemi pak pas në kohë dhe ato të cilët kanë jetuar një periudhë më të gjatë se ca 3-4 vite jashtë, në një farë mënyre fillojnë dhe bëhen pak idealista dhe e shohin investimin që është bërë tek këto apo që kanë bërë vetë familjet apo dhe vetë shoqëria, e shohin si një le të themi borxh që ja kanë për t'ia shkruar shoqërisë. Unë po qëse do të kisha parë interesin tim personal, privat, natyrisht edhe po të qëndroja atje ku isha në Spanjë, do të isha shumë më mirë
në base ekonomikisht, familjarisht, por natyrisht në aspekt nuk do isha bërë rektor, kjo nuk më shkon mendja që isha bërë rektor në Spanjë, por profesor në universitet kam koleg që kemi qenë bashkë në atë periudhë dhe vazhdojnë të jenë profesor në universitet atje. Pra, ideja është që një farë idealizmi pasi e kthen, dhe më pas është familja që të bën. Për të futur tek fusha e biznesit, Unë do të kujtoj thënien e një ekonomisti shumë të shquar që nuk më vjen në mendje emri tani, që profesorët e ekonomisë asnjëherë nuk bëhen biznesmen të suksesshëm. Sepse profesorët e ekonomisë i mësojnë të tjerët se si të bëhen biznesmen të suksesshëm, por duke pasur parasysh që profesorët e ekonomisë dinë dhe rreziqet që ka nga biznesi, priren që të jenë gjithmonë të kujdesshëm. Por ama ka një rol shumë të madhë në inkurajimin e të tjereve për të futur në biznes. Po, edhe aji faktikisht biznes është, në më thënë, të jeshtë konflikti i biznesit është biznes edhe është personal. Por që mua më pëlqen më shumë është që profesorët e ekonomisë janë njerëz që janë të lexuar, që janë të studiuar dhe ti mund përfitosh shumë nga puna me këta. Absolutisht. Për biznesin, kjo quhet kosto e shkurtuar, sepse ti ul kostot e biznesit duke marrë mendjet e kokave të ndritura dhe ti le shpresojmë që ekonomia shqiptare të shkojë në këtë trend, në trendin që ka e gjithë bota e zhvilluar. Po. Me të drejtën, biznesi sot, unë jam gjithkohës në për bizneset në për takime me drejtues biznesit dhe kam parë shumë frytin e këtyre konsulencave të biznesit që çiko gabimin që e ka bërë ai tjetri pse ta bëj dhe unë thoj te profesor Mitati edhe më thot gabimin edhe nuk e bëj më. Që vendimin e merr vetë biznesi. Vendimin e merr dhe riskun. Bota akademike të shpalos të gjitha skenaret e mundshme, patjetër. Po më tepër është pjesa që bota akademike, juve dhe shumë kolegët tuaj kanë atë misionin e edukimit brezave më prioritar se sa patjetër e biznesit dhe kjo është një gjë shumë për të lavdëruar. Profi, ti se ke parë në njërë vetën si CEO, nuk e ke parë në njërë vetën si biznes, për e ke parë vetën tek pjesa edukimit brezave dhe edukimit të bizneseve. Prej më shumë se 20 vitesh. 20 viteve, perfekt. Cili ka qenë ai mentori që ti ke mësuar më shumë? Cili ka qenë ai, po temi pik referimi që ti ke pasur, që nga ai ke mësuar më shumë nga të gjithë? Në aspektin, le të themi, të përgatitjes apo qasjes administrative, unë kam pasur në vitet e hershme të aktivitetit tim, flas në vitet e para 90, kam pasur një drejtor në një institucion qendror në Tiranë që ishte natyrisht kishte qenë profesori im në mbrojtjen e temës dhe kisha edhe drejtor në atë institucion dhe nga pikpamja e rregullshmërisë administrative një pjesë të mirë të qasjes time dhe të mënyrës time të sjelljes në funksionimin administrativ ja dedikoj atij. Ndërsa për sa i përket le të themi dëshirës për të mos u konformuar asnjëherë me rezultatet e kërkimit apo me arritjet në fushën e kërkimit shkencor dhe në fushën profesionale, ja dedikoj dy profesorëve të mi që nuk janë shqiptar që kanë ndikuar që kanë ndikuar në formimin tim në masë dhe në doktoraturë. Njëri është Jose Maria Albiak dhe tjetri është Jose Maria Naredo, të dy spanjoll, njëri ka qenë kandidat për çmimin Nobel, po nejse. Wow. Ishin shembullin e tyre, natyrisht ato janë profesorët e mi dhe sot të dy jetojnë në një moshë relativisht të madhe, por të dy janë aktiv. Dhe ato më kanë injektuar, si thua, atë idenë e mos konformimit asnjëherë me atë që tani. Pra ti jesh gjithmonë në kërkim. Po tek pjesa e ambicies, do me thënë qiko, që ti jesh karierist, ti jesh rektor, doj një mentor ose doj një guid që qiko, ti mund të kishe qenë shumë mirë edhe një profesor i thjesht, si gjithë tjerë. Absolutisht.
ose mund mos bëjesh e profesor, po të je aty ku ishe, ishe shumë mirë. Absolutisht. Pra, shiko, nxitja, domethënë mentori që ose mentorët që ty të kanë ndikuar tek pjesa e të të bësh karrierë. Se bëu që ti meriton më shumë. Ti je më i prirur për këtë. Për të qenë për të qenë i sinqert, asnjëherë nuk e kam pasur idenë e karrierës si një gjë e domosdoshme. Por un do të kthehem 18 vite më pas në kohë, kur ne një grup të rish në atë periudhë, relativisht të ri në moshë, na u besua të gjithë arsimuar jashtë, midis tyre dhe rektori aktuale, na u besua krijimi dhe ndërtimi i një universiteti të ri. Dhe ne u përpoqëm, le të themi që midis këtij grupi që ishim, të funksiononim si grup, përtej problematikave, dasive dhe gjërave që janë besoj normale në funksionimin e çdo institucioni, ne funksiononim dhe kishim dëshirën e mirë për të bërë një gjë të mirë, ambicien. Dhe kjo ambicie e lidhur dhe me faktin që mbase për shkak edhe të moshës, edhe të eksperiencës të asaj periudhe, bëri që ky grup më vinte mua në krye të asaj gjëje që e çuam deri aty ku e çuam dhe në mendimin tim e vazhdojmë dhe sot e kësaj dite me të njëjtën ide. Njerëzit masanej janë le të themi të ndryshueshëm në çdo moment. Do me thënë, ndjenja e kontributit, ndjenja për të lënë atë emrin e mirë në brezat që do vinë, sa unë kam qenë atje të kaj universiteti mrekullueshëm, kam pas fatin dhe nderin që tisha dhe pedagogi jashtëm, shumë luksos, shumë bukur i instaluar. Ne kemi tentuar të bëjmë diçka bashkohore, Dhe besoj që deri diku ja kemi arritur fal dhe asaj ideje dhe fryme që ne kishim dhe ajo ideje grupi. Po. Dhe një fryme të re në drejtimin e institucioneve arsimore të sidomos shtetërore në Shqipëri. Mbasi mbarova detyrën e rektorit, me dëshirën time nuk kam dashur që të jem në poste ekzekutive për të futur kulturën e, le të themi, jo të radhës. Jo se më mungojnë kontributet që kam për të dhënë, por ka mënyra tjera se si t'japish kontribute, jo vetëm duke drejtuar. Por ne duhet fusim të kulturën në drejtimin e universiteteve publike që kanë një mori problematika, duhet fusim këtë kulturën e rotacionit. Nëse na jepet shansi dhe mundësia, edhe pa tjetër e lidhur me aftësit, të shansë dhe mundësi ne nuk duhet ta konsiderojmë. Shumë e bukur, si, po, shumë e vërtet. Pra, ideja është... E të gjithë dhe ata të prusin frimën e re, frimën tjetër, frimën ndryshë. Dhe mendimi im është që një ish në momentin që vendos që të qëndroj aty, natyrisht që veprimet e pasardhësve, e drejtuesve mund t'i shoh me një këndvështrim tjetër sepse i ka pa nga një diapazon tjetër. Është më mirë që të qëndroj, që të jetë këshillues sesa të jetë, le të themi, vendimarës. Sepse edhe eksperiencat e universiteteve tjera, të paktën universiteteve publike, kur kanë pasur raste të tilla, kanë çuar në konflikte të panevojshme. Jo të cilën ne thash që 18 vjet përpara grupi që kemi qenë jemi përpjekur që ta kultivojmë dhe ta kemi të tillë në një drejtim. Fantastike. Kjo është shumë e mirë. Gjej rastin të ta përshëndes sektorin aktuale, zonjë Cernela Sotirovski, është një kesha ime shumë e mirë dhe ajo ka atë idetë e vetë, afrimën e vetë dhe si njëri e shumë ambicios, dhe më dhe shofin universitetin, nuk e krasoj me Tiranën apo me një universitet, për gjithmonë me Spanjën, me universitetin ndërkombëtar, çfarë bëjnë ata të huaj, çfarë bën Oxfordi, çfarë do bëjmë neve. Dhe vërtet, kjo është fryma që ju thash që në fillim që unë kam marrë nga ai profesori dhe jemi përpjekur ta mbjellim në drejtimin e universitetit. Të mos konformohemi asnjëherë me atë që ka kemi në një moment, por jemi gjithmonë në kërkim. Shumë e bukur. Pra ndjenja e kësaj zonës komfortit, rahat, jemi rahat këtu, por gjithmonë të kërkojmë më tepër nga vetja dhe të shtojmë vlerë. Sepse gjithmonë mund të bëhet.
Profi, a është, shiko, të gjithë e ndërojmë të jemi shefë, dhe gjithë e ndërojmë të jemi krye, po, a është e bukur kjo puna si rektor? Se... Shiko, do të gënjeja që thoja jo. Ja, do ishte gabim. Do me thënë, politikisht korrekt, nëse, dhe politikisht nuk kam me parasysh partit politike, por politikisht në mënyrën e shprehurit, politikisht korrekt, nëse do të thoja që është shumë e vështirë, që ka shumë probleme, që ka natyrisht detyra e rektorit është një, në radhë parë, është një përgjegjësi shumë e madhe. Përgjegjësi institucionale, përgjegjësi personale, përgjegjësi individuale. Sepse në një mënyrë apo në një tjetër, në kontekstin e shqiptar ku ne jetojmë, çdo gjë e universitetit lidhet me emrin. Po. Dhe përgjithsisht lidhen gjërat e këqija. Gjërat e mira ja, priren që ti marrin gjithë dhe gjërat e këqija çdo gjë pavarësisht se nuk mund të kesh asnjë lidhje, nuk mund të kesh asnjë gjë, anatemimi shkon drejt për drejtit tek drejtuesi i institucionit, në rastin konkret tek rektori. Dhe natyrisht kjo ka problematikat e veta. Por në aspektin personal, natyrisht të qenurit rektor i një institucioni përveç asaj çka ju tha të lësh emrin e të lësh kujt di se çfarë që deri her pas here do kujtohemi se kush kemi qenë rektorët, natyrisht që është një arritje shumë e madhe individuale. Dhe nëse flasim për një profesor që i dedikohet fushës akademike, përtej nëse lëmë një anë aspektin e kërkimit shkencor ku është e pafundme, e fundit do të ishte e çmimi Nobel, jo që është larg atyre Për gjërave që ne momentin. inshallah. Por pra në aspektin e prezantimit është arritja më e madhe që mund të bëjë një akademik. Pra ka të Ka mirat dhe të keqjat përgjegjësi, e veta. ka stres, ka përgjegjësi, por ka edhe atë satisfaksionin. Unë ditë them që unë për vete që kam drejtuar de jure për gati 7 vjet universitetin, ndërsa de facto për mbi 10 vjet punoja të paktën 12 orë ditë isha në Durrës. Dhe në atë periudhë kam pasur fatin jam bërë dhe me një vajzë dhe vajza thoshte që baba im punon reaktor, jo rektor, po reaktor sa atë ditë. Dhe për ato 10 vjet që de facto kam drejtuar universitetin, për mua nuk ka pasur as shtun, as të diel, as një ditë pushimi. Do me thënë pas ka gogja sakrifica kjo kështu. Shiko, unë nuk do doja ta bëja analogjin me atë që në zhargonin popullor e bëjnë gjithë për ato që janë të pamartuar, që thonë kush është martuar do të martohet, ndërsa ato që janë të martuar thonë pse u martova. Që ideja është që kush se ka provuar, natyrisht që shef vetëm anën le të themi pozitive, le të themi atë prezencën që patjetër është, lidhjet që patjetër janë midis sojzave reputacionin apo shumë respektin shpesh të shtirur, por këto janë pjesë jo e rektorit, këto janë pjesë e pozicionit, jo e individit. Po, me karrigen, janë Pjesa gjitha tjetër, karrigen. masanej është përgjegjësi. Një, po. A bëhet do të kush do rektor, apo duhet të lindësh me këmish, si s'ke lindë ti për shumë? Duhet të kesh folur me mamën time që se është e vërtetë që kam lindur me këmish, por realisht ambicia çdo personel akademik i cili punon dhe ka dëshirën që të jetë pjesë e botës akademike, absolutisht që i ka të gjitha mundësitë që të jetë, që të avancojë në karrierë dhe të jetë pse jo drejtues i njësive bazë, njësive kryesore apo drejtues i institucionit. Por le të themi që kjo rrugë nuk është kaq e lehtë. Le të themi që për shkak të shumë arsyeve
në momentin tim un kam qenë realisht me këmish për shkak të thash të periudhës ku kur kemi qenë të në stafit me titujt dhe grada që kishim në atë periudhë të frymës dhe mentalitetit të ri që ne sollëm në ndërtimin e Universitetit Durrësit, mbase kam qenë dhe me le të themi me fat që elementet e konkurrencës asaj periudhe në këtë drejtim ishin më të vogël se sa që janë sot. Por mundësin dhe praktikisht besoj dhe ambicien e kanë mjaft pedagog të Universitetit Durrësit dhe besoj që kjo është e shëndetshme për institucionin, për sa kohë do të vazhdojnë që drejtimin ta mbajnë me ambicien për të mos qenë asnjëherë konformist të situatës. Në le të themi qasjen time si ish dhe pjesë e stafit të universitetit, unë asnjëherë nuk do të lodhem së vëri në dukje kushdo që të jetë titullari i institucioneve të këtyre problematikave dhe të kësaj ideje antikonformizmi për drejtuesit të institucionit. Ja, vërtet, e vërtet. Pra do me thënë, gjithë kush që ka ambicje mund të bëhet rektor, është diçka që kultivohet, është diçka që mësohet. Nuk ka lidhje me pjesën ti jesh i lindur, por ti mund të bëhesh duke marrë shembullin tën, duke marrë shembullin e kam mjaft shembullin e Spaku, ne tre rektorët e Universitetit të Durrësit, asnjëri le të themi nuk kemi ardhur nga le të themi zyrat e mëdha apo nga fushat e mëdha, por kemi ardhur nga universitetet jashtë Shqipërisë ku ne kemi bërë veten tonë atje. Dhe prandaj besoj se kemi këtë ambicien e antikonformizmit. Dhe shpresojmë që natyrisht po flasim për kontekste dhe situata që kanë ndryshuar në këto 18 vite. Shqipëria ka ndryshuar, panorama e stafit akademik ka ndryshuar, panorama e universiteteve ka ndryshuar, jemi në një, le të themi, situatë tjetër, por qëllimi dhe ambicia për të gjithë, në këndvështrimin tim, për të gjithë që mund të bëjnë atë, është i njëjtë, dhe është e mundur. A duhet të jetë për shembull patjetër që të japi lëndën e mikroekonomisë që bësh atë? Absolutisht jo. Nuk ka lidhje me lëndën. Jo, nuk ka lidhje. Nuk ka edhe orë pune. Nuk ka lidhje. Le të themi ato që janë të fushës së ekonomisë kanë më shumë qasjen për të kuptuar mënyrën se si funksionon institucioni nga pikpamja ekonomike. Por në kushtet kur ne kemi një ligj të ri që tash mos është i ri sepse u bën 8 vjet që është në funksion, po kemi një ligj i cili e ndan qartazi funksionimin akademik nga funksionimi le të themi administrativ ekonomik, s'ka nevojë që rektori të ketë qasje apo njohuri ekonomike. Mjafton senati akademik dhe gjithë stafi mbështetës që ka rektori mund të japin informacionin e nevojshëm që të bëj atë lidhjen midis botës akademike. Po të shtoj vlerë më tepër. Pra, profi ju rekomandon të gjithve që të kush ka dëshirë që të aspirojë për të lënë gjurmë dhe për të bërë diçka të mrekullueshme, mund të aspirojë patjetër për të bërë rektor, po cila është diçka specifike që ti ke lënë gjurmë dhe je krenar që ke bërë, që ke arritur atë gjë? Shiko, në kontekstin e të qenurit krenar, në këto 18 vite që kemi në Universitetin e Durrësit, natyrisht që un jam krenar për çdo ditë punës që kemi bërë atje. Por në punën dhe në aktivitetin dhe në le të themi vendimarrjen ku insistimi dhe vendimarrja ime kanë qenë vendimtare, natyrisht që do të rrjeshtoja diçka që prekshme, do të rrjeshtoja vendimin për ndërtimin e kampusit të ri universitar. Ne ishim një institucion i ri dhe në vitet 2009-2010 realisht le të themi
padashur që të vejmë epitete si qeveria lokale, po ashtu dhe qeveria qendrore, nuk e shifte Universitetin e Durrësit që do të merte atë mënyrë zhvillimi. Ne ishim kërkus dhe kërkonim me patjetër që të ndërtonim një kampus universitar dhe donim fillimisht të ishim brenda Durrësit. Natyrisht vendimarrësit e Durrësit pa dhe rëdhë qendror pa pasur kahje politike nuk na le të themi e dhan këtë mundësi. Dhe atëherë ne na ushtrua e vetmja alternativë ndërtimi një kampusi tri universitar që me thënë të drejtën neve na pëlqente, sepse ne ishim mësuar me idenë e kampusit universitar. Dhe morëm një vendim për të ndërtuar një kampus universitar jashtë Durrësit. Një vendim fillimisht i anatemuar nga le të themi pjesë e politikës dhe e medias në Durrës dhe por në fakt më pas i komplementuar i le të themi i lavdruar nga të gjithë pa përjashtim kur pan që ideja e kampusit është ideja e sardhmes. Pavarësisht se sot jemi me dy godina, po ndërtohet një godin e tretë ka filluar, pra ka një ndërtet, por është ideja për t'i dhënë Shqipërisë realisht një universitet pas Universitetit të Kansas, Universiteti Bujqësor të Kansas, i cili për arsye historike e ka pasur kampusin. Universiteti Durrësit ishte i pari universitet që do të merrte një kampus të tillë. No. Dhe jo vetëm që na dhanë të drejtë dhe na komplementojnë, por ne kemi tërhequr edhe lagja e re e Durrësit, po bëhet shumë pranë universitetit, të gjitha ato biznese po bëhen shumë pranë universitetit, porti do të bëhet shumë pranë, pra jam le të themi një vendimarrje për cilën na mua personalisht, por dhe universitetin e bën të ndihet krenar për çorjen e saj qendre atje. Do na vi dhe Akademia e Sportit, Akademia e Angleze e Sportit, pra do të bëhet le të themi një pol i ri për qytetin e Durrësit, për te polit akademik. Do të thënë atëherë kur s'ekzistonte asgjë, që ishte vetëm thjesht një fush, ju e filluat duke krijuar me grupin edhe me ideimin, pra këtë që neve po shohim sot, kjo ka qenë në vizionin tuaj kur nuk ekzistonte asgjë. Pak më e madhe faktikisht, por ndryshimet kanë ndodhur rrugës dhe natyrisht nuk varen vetëm nga universiteti. Na, po kjo është vërtet për të përgëzuar edhe për të thënë që wow. dhe dua të them që ka qenë një ndër vendimet jote, ke lënë pulën aty. Dhe një ndër vendimet më të anatemuara. Ne. Jo. Por ama koha na dha drejt. Gjithmonë është ajo pjesa që cila pem goditet më shumë. Natyrisht ajo që ka kokë. Mirë, shumë mirë, profesor. Shikoj, mos e kam lënë diçka pa të përpyetur, ka diçka të rëndësishme që një pyetje të rëndësishme që ti do të përgjigjesh edhe unë dështova që të ta bëj pyetje. Unë besoj që në gjithë të u fokusove më shumë tek universiteti dhe nuk e di nëse e bëre me qëllim apo i le produktin që ne kemi në universitet, që nuk dua ta quaj produkt në kuptimin pejorativ fjalë studentët. Ideja ime dhe mesazhi im për studentët dhe për gjithë studentët në Shqipëri, por veçanërisht për studentët që duan të zgjedhin Universitetin e Durrësit, është që në Universitetin e Durrësit kemi krijuar një ambient ku studiohet dhe jetohet, kalohet një periudhë e jetës në mënyrën më të mirë të mundshme në Shqipëri. Nuk duam të themi që jemi identik siç janë ato në Gjermani, sepse do të gënjenim, por një pjesë të madhe të dijeve, komoditetit dhe përkujdesjes, një lloj siç e kanë Gjermani, mund ta gjendë tek Universiteti i Durrësit. Pra ja vlen domethënë që të investosh arsimimin në Shqipëri dhe konkretisht në Universitetin e Durrësit, dhe nuk ke nevojë që të ikësh jashtë, të emigrosh edhe të bësh siç patet ti shantin, për shembull, që tani një master jashtë,
Ti bërë morë ambicien. Tani nuk është më koha, sepse tani ai atë që bëre ti jashtë, tani është këtu në Shqipëri dhe nuk ka nevojë. Absolutisht. Shiko, këto zgjedhjet individuale gjithmonë kanë nuk mund të jenë shablone. Por rekomandimi im që i ka provuar ciklet e studimit jashtë është i tillë që cikli i parë i studimeve në Shqipëri i përmbush kriteret jo vetëm të nevojshme, por dhe të mjaftueshme për të qenë konkurus në Evropën Perëndimore, qoftë për master, qoftë dhe për doktoraturë. Pra, minimalisht në ciklin e parë të studimeve, në ciklin bachelor, unë them që studentët do të ishte mira të zgjidhin Shqipëri për shumë arsye. Për shembull, marrin kategorinë e studentëve që nuk duan që të aspirojnë fort në akademi, nuk duan të mësojnë shumë, por duan një karrierë në punë. Duan një financë të mirë, duan një rrogë të mirë edhe duan një të ardhme të mirë këtu në Shqipëri. Ka qenë filozofia e Universitetit Durrësit që në hapjen e tij dhe deri më sot orientimi drejt përgatitjes praktike. Jo ne të përgatisim teoricien, jo ne të përgatisim persona me diplomë që din të lexojnë shumë mirë apo din të futen në botën e akademisë, po të din dhe ti afrohen profesioneve. Një ndër fakultetet më të rëndësishme pavarësisht se të kontekstit të mënyrës se si pranohet në shoqërinë shqiptare është Fakulteti i Studimeve Profesionale, ku ne ofrojmë rreth 23 programe studimi të 2-vjeçare, të cilët përgatisin specialist të mesëm të lartë. Pra, le të themi nuk përgatisim inxhinier ndërtimi, po përgatisim specialist për të drejtuar një brigadë të vogël ndërtimi, një biznes të vogël ndërtimi që ka njohuri si nga ana e inxhinierike për ndërtim, po ashtu ka dhe njohuri nga ana menaxheriale. Ne përgatisim specialist për të le të themi pasur, menaxhuar, drejtuar një biznes siç mund të jetë një servis makinash. Kemi një program që quhet teknologjia automobile, ku personat, studentët marrin njohuri si nga ana teknike, po ashtu edhe nga ana menaxheriale. Pra, këtë aspekt për t'u përgjigjur tregut të punës mund ta gjejnë në Universitetin e Durrësit. Ne në Fakultetin e Biznesit kemi guidën turistike të ndikuar të parë, duke parë tregun se si po ecën turizmi në Shqipëri, një ndër profesionet që do të jetë më të kërkuara është guida turistike. Ne e kemi futur si program profesional pranë Fakultetit të Biznesit për të përgatitur studentët me njohuritë teorike dhe praktike të ushtrimit të këtij profesioni. Dhe kështu me radhë mund të flasim pothuajse për të gjithë fakultetet ku ne jemi të orientuar drejt saj. Pra, nëse ne do të referohemi tregut të punës në Shqipëri, por jo vetëm, mbase edhe në vendet perëndimore, në Universitetin e Durrësit besoj se studentët gjejnë mundësin për t'u përgatitur dhe për t'u përballur denjësisht me sfidat e profesionit. Pra do me thënë me të njëtat kosto jetese, pra me kosto jetese si që kemi neve në Shqipëri, studenti mund të marri shumë mirë arsimin profesional për atë që i duhet, për tregun e punës exact. Dhe nuk ka pse ti këtë punoj kamarier ati që të kostot e shpisë dhe kostot e jetesës për të marrë një arsim i cili është shumë mirë në Durrës. Profesor, a ka një program karriere atje? Ka një program që në bazë studimeve juve i ofroni punë studentëve? Ose për një lidhje ndërmjet biznesit me studentët? Realisht pranë Universitetit Durrësit, tani unë nuk jam eksaktësisht i sakt, por e di që funksionon një zyra e zhvillimit të karrierës. Një zyrë e cila jo vetëm orienton funksion të cilën e kemi gjithë stafi akademik për t'i orientuar studentët, sidomos studentët që janë në vitin e fundit për diplomim drejt tregut punës, por dhe ndjek punësimin e studentëve.
Pranë fakultetit të biznesit funksionojnë në mënyrë permanente një rrjet informacioni që mblidhet informacioni nga bizneset, sidomos bizneset rajonale të Durrësit dhe ju ofrohet studentëve për vende pune që lidhen me profesionin e ekonomistit në tërësi në të gjithë aspekt. Po kështu dhe tek Fakulteti Studimeve Profesionale, tek Fakulteti i Shkencave Politike Juridike. Pra, në universitetin ton, kjo strukturë besoj se është funksionale dhe realisht nuk kam shifra eksakte, por kemi qenë realisht të suksesshëm në këtë drejtim. Sepse unë di që nga të dhënat e biznesit, gjithë bizneset ankohen, dhe thotë, shikoj, s'kemi staff, po e marrim staffin, për shembull, një nga kompanitë më të mëdha këtu në Shqipëri, merr staff të huaj, merr nga Filipinet, e merr nga Tajlanda, pse? E merr tre fish kosto më shtrejt, tre fish kosto. Saktë. Sepse këtu nuk ka. Le të themi që për të qenë le të them korrekt në këtë analizën edhe për të dhënë një përgjigje korrekte të kësaj pyetje që ju e thashtë lidhjes midis biznesit dhe universitetit për fuqin për forcën e punës për fuqin punëtore, duhet të jemi le të themi të qartë në kategorinë e të punësuarve që kërkohen. Natyrisht në universitet ai është kontabil në Durrës, është shumë i mirë, është një miku im shumë i mirë që e ka atë zyrën dhe kërkon kontabilist, jo kontabilist, po persona që të mbajnë bilancet e kompanive. Po dhe un besoj që fakulteti i biznesit kësaj kërkese në këtë fushë është i përgjigjet mjaft mirë, ka disa marrëveshje me disa kompani me distyrë në dijenin time dhe me një kompani italiane që ka rreth 1000 të punësuar në Shqipëri dhe në Itali, në Shqipëri dhe në Itali dhe që punson periodikisht zyr kontabil, 1000 të punësuar që mban bizneset Itali. Po. Jo, 1000, kur flas 1000 të punësuar jo në Shqipëri, kompania është e tillë që ka një branch në Durrës dhe në mënyrë periodike furnizohet me staf nga Fakulteti i Biznesit, në mënyrë periodike shkojnë. Pra, lidhje të tilla ekzistojnë, por gjithmonë duhet parë, shikoj, mbase aty ku duhet universiteti të ndryshojë qasjen kash i biznesit është që realisht kemi qenë në pritje që të vi biznesi tek universiteti. Mbase duhet shkoj universiteti tek biznesi që ti nxisi çfarë problematika shkeni dhe të përpiqet t'ju gjejë zgjidhje dhe t'ju ofrojë zgjidhje. Natyrisht vendimarrësi do të jetë biznesi. Mbase kjo qasje ka ardhur momenti edhe për shkak të situatës së regjistrimeve në universitete, konkurrencës mes universiteteve dhe gjitha këto, unë besoj që i ka ardhur momenti Universitetit Durrësit që të ketë këtë qasje, pra të ofrohet stafi akademik pranë biznesit për të vjelur nevoja dhe kërkesat e biznesit dhe për të parë se si këto nevoja dhe kërkesat e biznesit mund të implementohen në kurrikulat dhe t'i japim specialistët që duan ato. Por kjo që ka fantastike, madje më dhatë shtys që mund të krijojmë një takim online me botën e biznesit dhe me botën akademike dhe mund të bëjmë një connection atje, mund të bëjmë një lidhje. Se jo. Është fantastike kjo gjë. Është kjo fantastike. Se jo, ne shiko, ne natyrisht që bota akademike përgjithsisht është një botë që ndryshon pak nga pikpamja e kurrikulave me shumë vështirësi. Ndërsa biznesi ndryshon, është në dinamik. Është në dinamik. Dhe për shkak të burokracisë shpesh bota akademike i përgjigjet me dy kohë vonesë biznesit. Atëherë mbase ka ardhur koha sot që ne të mergjim këto dy. Mund të përdorim shumë teknologjinë që bëjmë një treg këtu në Zoom, ti ta bëjmë dy panel. Eksakt. Kjo do të ishte gjëja më e mirë dhe do të ishte fitimprurëse si për bizneset, padyshim, sepse do të merrnin produktin që ato duan, por dhe për universitetin.
sepse do të shikonte se çfarë është duke bërë. Shpesh nëse mbetemi në ambientin universitar, mbyllemi në ato zyrat tona, mbyllemi në ato leksionet tona, harrojmë se çfarë bëhet jashtë. Harrojmë, po, dhe faktikisht tamam do të klienti juaj është biznesi. Exakt. Duke përgatitur brezat që të ndihmoj biznesin në ato pushe. Ne midis sojzave, nëse do ta quanim kështu, përgatisim produkt gjysmë të gatshëm për biznesin, që biznesi ta përdori. Ju lutem përdorni pak mindsetin, sepse jo çdo gjë është teknik. Merrem thojë, po, mindseti që mentaliteti i suksesit. Po, shikoj. Profesor, shumë faleminderit, unë e di që koha jote është shumë e limituar dhe ti bëre shumë angazhim që erdhe, dhe të falenderoj për këtë, po sa po na hape një dritare të re dhe unë do të ftoj dhe një herë tjetër. Bëjmë një gjurmë tjetër përveç Universitetit të Inxhinierit të bëjmë këtë lidhje ndërmjet biznesit dhe Universitetit të Durrësit në mënyrë që të krijojmë sa më shumë connection ndërmjet punësimit dhe të punësuarve që nuk ka pse tikja shtetit ta gjej punën e ëndrave, por i gjen këtu punën e ëndrave me më shumë fitim edhe me kosto. Dhe ke edhe prindrit afër, ke familjen, ke aty je komplet njëri. Është një kompleks gjërash, analizash dhe vendimesh për cilën patjetër që jemi të disponueshëm dhe për ty në mënyrë të veçantë gjithmonë. Ike, fantastike. Faleminderit shumë. Faleminderit, ishte i mrekullueshëm. Faleminderit juve. Faleminderit. Mirë, mirë.